Vllaznia është një skuadër që prodhon futbollin më të bukur në kampionatin shqiptar, por ka problem në finalizim. Ky është mendimi I futbollistit të njohur Ndershme Vata. Përgjithsi Vllaznia është skuadër që para në aspektin tekniko-taktik ka paraqit vlera të mira, sigurisht që është një skuadër që prodhon lojë, ndoshta prodhon edhe futbollin më të bukur që është në kampionatin shqiptar. Por sigurisht që ka le problem në finalizim. Është një emet që ndoshta duhet të ishte zgjill me kohë. Sot shikoj që edhe trajneri shpesh herë ka ankimimet e tia për sa I përket të rolit golshënuesit. Në fillim sezonit u mendu që Aralica ishte një sulmues tipik golshënues, në përgjithësi në raporti me golin nuk ishte I keq. Me kalimin e neshjeve u vure që skuadra nuk kishte atë forcën dominuese pra të përfundimit të aksioneve. Edhe në janar nuk u gjet një zgjidhje e cila mund t'i shërbente Vllaznis për t'i siguru golin e me pas një ecuri ma të bukur dhe ma të sigurt. Në përgjithësi mendoj që është një Vllazni që është kompakte, është e bashkume. Sipas Vates, I vetmi objektiv për Vllaznin e këtij sezoni është fitimi Kupës së Shqipërisë, pasi vështirë që Tirana të lëshojë pozicionin që ka. Mendoj që janë pak larg objektivave. I vetmi objektiv që mund të jetë, që mund të quhet objektiv, është fitimi Kupës të Shqipërisë, e cila automatikisht mund ta çojë në Kupat e Evropës. Për sa I përket kampionatit, mendoj që është një distancë bajagi e largët me Tiranën. Sigurisht që pikët janë të mjaftueshme, por nuk e shikoj që Tirana do jetë një skuadër që do gaboj 5 neshje dhe Vllaznia do I fitojnë gjitha neshjet që kanë në dispozicion. Tirana është Tiranë dhe mendoj që duke qenë skuadër e kryeqytetit, duke qenë edhe skuadra e cila mund të ketë edhe privilegjet e saja në aspektin e gjykimit, në Tiranë gatuhet në përgjithësi gjithë gjella e shqiptarëve. Mendoj që Vllaznia është mrapa në këtë aspekt. Dhe nuk mendoj që Tirana mund të lëshojnë në pozicionin që ka, sepse do të jetë me të vërtetë do të jetë katastrofë për Tiranën. Për Vatin Vllaznia është skuadra më e ndershme në futbollin shqiptar, ndërsa ankesat për gjyqtarët janë të drejta. Vata thekson se arbitrat I shërbejnë një sistemi të trukuar dhe Vllaznia është viktimë e sistemit. Po të njëjtën kohë mendoj që Vllaznia prapë nuk është skuadër absolute për me kenë dominante në futbollin shqiptar, ndershmërisht dominante, sepse unë shikoj Vllaznin si skuadër më e ndershme në futbollin shqiptar, skuadër e cila punon dhe lufton maksimalisht për të marrë atë që ato punojnë me marrë. Jam I sigurt që edhe këto ankimimet që kanë me gjyqtarin janë të drejta, por futbolli shqiptar I tillë është, Shqipëria e tillë është, nuk është një Shqipëri që drejtohet nga meshkujt ndershëm dhe njerëz të ndershëm. Arbitrat sigurisht I shërben një sistemi I cili është një sistem në përgjithësi I manipulum dhe I tërkum. Dhe kur edhe futbolli është pjesë e këtyne manipulimeve, sigurisht që edhe Vllaznia do jetë viktimë e sistemit. Në fakt në ndeshjet e fundit ekipi Shkodra nga pasur shumë ankesa përse I përket arbitrimit.